Bismillahi Rrahmani Rrahim. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sadakallahu l'azim. Në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë thjesht për Allahun, Zotin e botëve. Kaptina El En'am ajeti 162. Besimtarë të nderuar vëllezër e motra. Me zemër dhe shpirt përjetojmë festën e madhe të Kurban Bajramit. Festë kjo që shënon kryerjen e obligimit të haxhit, obligimin e prerjes së kurbanëve, si dhe ditët në të cilat u plotësua Kur'ani famëlartë për të qenë udhërrëfyes për mbarë njerëzimin dhe për të gjithë kohërat. Në ditët e kësaj feste miliona besimtarë, me besim të paluhatshëm dhe vetëdije të lartë kryejnë obligimin e haxhit, për të plotësuar kushtin e pestë themelor të Islamit dhe përkushtimin e tyre ndaj Zotit të Madhërishëm me fjalët Të përgjigjemi Zoti ynë, të përgjigjemi. Vërtet sot në Qaben e bekuar, në luginën e Arafatit dhe në vendet tjera të shenjta, besimtarët dëshmojnë se qëllimi i tyre është dashuria ndaj Allahut, ndaj vetvetes dhe ndaj njeriut. Në Qaben e bekuar marrin porosinë se njerëzimi buron nga një mashkull dhe një femër, gjë që ngre vetëdije të lartë për barazinë në të gjitha sferat e jetës, për devotshmërinë, respektin, njerëzinë dhe zhvillimin në shërbim të njeriut. Në këtë ditë të madhe të festës së Kurban Bajramit, besimtarët me kënaqësi kryejnë obligimin hyjnor të prerjes së kurbanëve të tyre, duke dëshmuar në praktikë se pasuria është dhuratë e Zotit dhe se ajo nuk është qëllimi i jetës, por mjet për arritjen e qëllimeve të saj, besimit, kujdesit ndaj vetvetes, njeriut, jetimit të varfurit, dijes dhe mirëqenies njerëzore. Kjo vërteton parimin e madh islam se nuk ka vepra madhore pa sakrifica të mëdha dhe se e mira arrihet duke flijuar edhe më të dashurën që posedon njeriu. Andaj, festa e Kurban Bajramit, përmes prerjes së kurbanëve, kultivon personalitet konstruktiv, të matur, të urtë, të përkushtuar ndaj të mirës, solidar, paqësor dhe në çdo moment të kujdesshëm për mirëqenien e përgjithshme. Kjo festë e madhe e bën besimtarin të vetëdijshëm që ta largojë nga vetja urrejtjen, xhelozinë, agresivitetin, nënçmimin, diskriminimin dhe përçarjen. Ajo simbolizon vetëdijen e lartë mbi Krijuesin, kujdesin për familjen e shëndoshë, afërsinë me njëri-tjetrin, urtësinë në veprim, dashurinë ndaj të afërmeve, prindërve dhe familjes, forcimin e lidhjeve ndërnjerëzore, shmangien e konflikteve ndërmjet vendeve dhe kombeve, si dhe mbjelljen e paqes, tolerancës dhe solidaritetit për ngritjen e vetvetes, familjes dhe shoqërisë në përgjithësi. Besimtarë të nderuar, vëllezër e motra, Në këtë festë të madhe, shfrytëzoj rastin që, në emër të Bashkësisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në emrin tim personal, t'ju shprehi urime më të sinqerta dhe më të përzemërta të gjithë besimtarëve, familjeve si dhe bashkatdhetarëve tanë, kudo që jetojnë dhe veprojnë. Lusim Zotin e Madhërishëm që t'i pranojë sakrificat tona, kurbanët dhe lutjet tona, duke na shpërblyer me mëshirën dhe begatitë e Tija të pakufishme. Urime na qoftë festa e madhe e Kurban Bajramit.